5 vjet pas shfaqjes për herë të parë, kur ishte edhe një pandemi kërcënuese për mbar botën, virusi i gripit të derrit rikthehet sërish në vendin tonë. Ditët e fundit në infektimin e QSUT-s, ku shkojnë mesatarisht 52 raste në ditë, përveç virusit të gripit të derrit, është izoluar dhe gripi amerikan. Këto ditë të fundit, 3, 4, 5 ditë të fundit, paraqiten në rreth 45, 50, 52 raste me shfaqje të ngjashme me një infekcion gripal, që ne themi sindrom grip ngjasues. Ka izolim të rasteve me grip AH1 dhe AH3. 5 raste me grip AH3 dhe 2 raste me grip AH1. Një rast ka dalë në gjendje të mirë dhe vazhdon jetën e tij normale, ndërsa rasti tjetër është i shtruar në shërbimin infektiv të QSUT-s. Ekspertët e shëndetësisë japin këshillat se si ta kuptojmë se nuk bëhet fjalë vetëm për një grip të zakonshëm, por për një virus që mund të komplikohet. Shenjat të cilat janë paralajmëruese të një rëndimi të gripit mund të jenë rishfaqja e temperaturës pas një gripi 2-3 ditor dhe një pauzë 1-2 ditore mund të ringrihet temperatura, gjë që flet për një komplikacion të mundshëm gripal. E dyta, vështirësia në frymëmarrje është një shenjë madhore që duhet të drejtohesh në mënyrë urgjente te mjeku, dhe e treta, që në fillim të shfaqjes së shenjave gripale, nëse je një subjekt me imunitet të prekur ose ke një sëmundje kronike për cilën trajtohesh për një periudhë kohë. Mjekët e QSUT-s shpjegojnë se sa i përket gripit sezonal, jemi në prag të një epidemie, por ata qetësojnë popullatën se nuk është një situatë shqetësuese. Ndërkohë që në të gjithë vendin, ISHP raporton se janë 16.000 raste në javë të prekura nga viroza dhe stinës.